Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allah'ın madhura falenderojmë për këtë ndihmë dhe falje kërkojmë. Lavdat dhe bekimet Allahut qofshin i Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, bi familjet i shokët dhe gjitha që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të ndërruazër, në kuadër të sërisë që kemi filluar më herët për gëzime profetike, jemi duke trajtuar që nga ligjërata e kaluar, hadithe që në përgëzojnë për hyrjen xhennet, dhe se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur disa vepra nga një disa fjalë, disa qëndrime të caktuara për mes të cilëve besimtari shkon në xhennet. Dhe nga ato që kemë përmendur është njohja Allahu Gjellë Gjellaluhu. Kush e njohë Allahun me emrët e ti, me njohin që kemë përmend me kuptimet e hadithet të përmendur, është përgëzume, shkuarje dhe përfundim gjennet. Përgëzimi radhës për mundësin e arritës në këtë vend, që pa dyshim te i kalan gjdo imaginat bukuria dhe përshrimi i ti, dhe është synimi çdo besimtari, janë ato hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që flasin për vlerën e fjalës la ilaha illallah. Në shumë hadithe ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Men kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-janna." Ai që fjalën e fundit në këtë dunjë ka la ilaha illallah, do të hyjë në xhennet. Gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Men qala wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala al-janna." Kush thot duke dit la ilaha illa Allah, kam hyn xhennet. Pastaj ka thon men qala sidqan min qalbihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Kush thot me vërtetësi nga zemra e tij hyn xhennet. Do hadithe të ndryshme që me disa dallime në formulim mirë po përgëzojnë se kjo fjalë na shpihen xhennet. Fjala la ilaha illallah është, do thot, rruga drejt xhenetit. Padoshim se kush i dëgjon këto hadithe të ndrua Lazar, ndoshta përshtypja e tij e parë ka shi këtij përgëzimi është se thënia e kësaj fjale është e mjaftueshme për ta marrë këtë shpërlim të madh. Qase pikërisht kush në hadithe ka ardhur kush thot la ilaha illallah. Mirë, padoshim se aja që do të sërojmë tani në jabë një kuptim pak më të gjërë, se vetëm thjeshta që mund të kuptojmë nga aspekti jashtëm i këtyre haditheve. Fillimisht të ndërruar Lazar, nuk jemi vetëm këto hadithe, po ka dhe shumë të tjera fjallët edhe të Kur'anit, edhe fjallët pejgamberit sallallam që flasin për vlerën e fjallës la ilaha illallah. Allahu Gjallaj Gjallaj jo ka përmendur se atët, kjo është fjale e stabilitetit, kjo është fjale e qëndrëshmëris. Ju thëbitu Allahu lëdhine amenu, bil qawli thabit. Allahu Gjellewala ka me i forcu besimtarët, ka me i bo stabil, qëndrëshmë me qka ka me i bo Allahu stabil? Me fjalin e stabilitetit. Fjale la ilaha illallah. Kjo është fjale që garanton stabilitet, qëndrëshmëri. Në gjitha aspekt, me plët kuptim me fjales. Kudo që është kjo fjale prezente, ka stabilitet, ka qëndrëshmëri, nuk ka lëkundje, por ka përqëndrim në rrugën e duhur. Dhe ashtu Allahu Gjellë Gjellalhu, kur fletë për këtë fjallë, dhe silë shemë në këse fjallë, të regonë se këtë fjallë është, si kurse një dru, i cili rënd i ka thellë në tokë, dërso digët i ka në hapsirë, që vazhdimisht jep frytet vazhdushme. Të kjo fjallë, rënjohet thellë dhe pastaj jep frytet e saj. Dhe Allah i ka thonë, el kelimetu tajjibe. Kësaj fjallë, Allah i ka thonë, fjallë e mirë. Pastaj, Allah Gjallahu Ala i ka thonë pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, fa'lam dije. Dhe të thotë, informohu mirë, ki kujdes, kërshi fjallës, la ilaha illallah.
e shumë të tjera. Në hadithet pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam nga ato i cekëm, që flasin për vlerën e madhe të kësaj fjale. Dhe pa dëshim të ndërmëzër, edhe fetarisht, por edhe logikisht, nuk është e mundshme që një fjalë me gjithë këto vlera, me gjithë këtë ndikim, që e ka njëtë në besimtarë, me gjithë të mirësi, realisht të gjitha këto të arrijen thjesht me një fjalë goje. Thuj la ilaha illallah, e kuptove se kuptove, punove si pasaj s'punove, sa më rëndësi, ti e ke thonë dhe si do njëri në botë me i thonë, për shambull, a është e mundshme kjo, dhe t'i jo. Edhe pse praktikisht shumë nga muslimanet kështu sillen kashi kësaj fjale. Mirë po, nëse pak më thellë meditojnë dhe analizojnë, edhe vetë do t'jenë bindur se sjellja e tyre kashi kësaj fjale nuk është sjellje korrekte. Nuk ka kështu kërkon. Në këtë dunja, për shambull, askush nuk pranan qëfar do lloj shërbim me ta bo, qëfar do lloj mirësie, qëfar do lloj kompenzim me ta dhonë, për thjesht një fjallë që nështë se mërë vështë që po duhove. Ose si i sinqerë në ta për shambullë. Andaj, nga jetë e përdishme, thash, fetarish ka argumente shumë, po nga jetë e përdishme, nga arsyja shëndosh e njëriot e kuptojmë se, dhe dhe ka diqka për te i thënjës, ka diqka për te i fjallës, e qka ka për te i kësaj, është kuptimi i drejt i kësaj fjallë, dhe kërkesë e kësaj fjale, që ne duhet të ndërruzër të jemi në shoqëri të kësaj fjale në bazat përdithshme. Në shoqëri me kanë, me kuptim në kësaj fjale dhe me kërkesë e kësaj fjale, që kjo fjale vazhdimisht në bazat përdithshme, jo në baza periodike, mujore, vjetore, ku e du në qëfar, jo, në bazat të përdithshme, kjo fjale të bëjnë ndikimin e saj në përmirësimin tonë, në formimin tonë, e kështë më rratë. E rrugëtimi i duhur i tërë kësaj është duke filluar nga kuptimi i drejt i kësaj fjale. Kjo fjale në vetë në saj përmban, si kurse e kemi cik disere, përmban një lej mohimi të përgjithë shumë pa asë një preashtim. Dhe pastaj një lej pohimi që nuk i takon asë kujtë pas ati që përmendet pas këti përjashtimi. O të ne më hojmë la ilahe, nuk ka zatë, as nuk ka kryuas, as nuk ka furnizuas, as nuk ka aj që mërëton të adhurohet, nuk ka as kush, nuk eksiston, s'ka, illallah, për është Allahot. Allahu është kryuasi jonë, Allahu është furnizuasi, Allahu është mbikëqyrësi, dhe Allahu është ai vetëm që meriton që ne të nënshtrohemi dhe të përulemi me adhurim. A shikoni kjo fjalë vetëm kuptimin e saj të ndërzuar, nëse ndalemi vetëm në disa prej fjalëve të kuptimit të saj, me të vërtetë na tërheq drejt njohurive të reja. Kjo fjalë vetëm kuptimin e saj son njohuri të jap. Mas pore, për shkakun tek aspekti mohimet. Kush do qoftaj? Madje dhe pejgamber qoft. Madje qoft njëri më i pushtetshëm këtë dunjo. Më i pasurin këtë dunjo. Njëri më i dishëm këtë dunjo. Njëri më autoritetshëm këtë dunjo. Kush do qoftaj? Kush do qoftaj? Sa do që ajt në këtë dëtë mirë? Kush do qoftaj? Prindi me konë. Njëri më i dishëm i ftyrë tokës me konë. Kush do qoftaj? Nuk i të kënë adhurimi. Nuk i takon. Andaj, njerën nga njën nga aspekti emotiv, pa, o ku njëri mirë, po, kur të qoftaj? Kjo e la ilaha, kajti për ashtan. Të gjithë thaj nëzirë pëj, rrethit të adhurimit. Kur të qoftaj? Dhe këtë ja pohon vetëm njërit. Aja është Allahu Azogjel. E qëka është aja që kena më hu dhe qëka është që kena pëhu? Bi qëfar bazën ndërtojt kjo mohem dhe kjo pohem? Bi bazën e adhurimit. E qëka është adhurimit? Që vetëm Allah do të kushtuar. Nëse adhurimit është rrugë e gjennetit. Pasu e ne themi në surën Fatiha, Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Kjo është konfirmimi i parë
në Kur'an. Do thot, gjeja e parë, apo me thonë më mirë, e vërteta e parë, që ne e pranojmë, e deklarojmë dhe e konfirmojmë, është e drejta e Allahut në adhurim. Kjo e drejtë nuk i të konë asë kujtë, posë Allah Gjellë Gjellalu. E kur njeriu kështu e kuptën fjallë la ilaha illallah, atër ka shri kësa i ka dy obligime. Obligimi i parë është ta njehë adhurimin. Qka është adhurimi? Qka përfrinë? A është adhurimi i ndërlidhur vetëm me disa aspekte praktike si namazi, haxhi e kështu, apo adhurimi është një koncept më gjithëpërfshirës që në te hynë krejt jetë e jonë, tërë veprimtari e jonë. Qka është adhurimi? Është obligim me ditë, pasi që këtë adhurim kime kushtu, Allahu Gjellë Gjellu. Me ditë qka po dhuran. Dhe kërë e një adhurimin, kërë e një adhurimin, pastaj, mbi bazën e kësaj njohje dhe këti veprime dhe kësaj praktike, mos t'ja kushtosh asë një njësi, lërë më këtë tërsi, asë një njësi edhe më të voglën, asë kujtë nga kjo adhurim, pos, Allahu Gjellë Gjellu. Vetëm Allahut, asë kujtë. Kjo është kuptimi i dhejtë i fjohës, la ilaha illallah. E djetarët ta nduku referu në ajetë të Koranit, në hadithë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë përmendur se Korani të ndërullëzër që kjo fjallë tjetë më e kuptushme për neve dhe ta kemi më letë ta funksionalizojmë këtë fjallë njëtë në përdeshme, ka përmendur se kjo fjallë i ka diso kërkesa dhe i ka diso kushte që të gjitha këtu pastaj japin kuptimin e asaj që se këmë herëtë. Kushtot la ilaha illallah. Kushtot me gjithë këtë njohuri, me gjitha këtu informata. Pra ne kam përmendur dietarët se nga kushtet themelore të kësaj fjale është dituria, ta njohësh kuptimin e kësaj fjale. Njerëz që thonë këtë fjalë la ilaha illallah, a din kuptimin? A din çka themi? Kjo është më rëndësi. Pastaj atë që themi, a jemi të bindur në të? A jemi të vërtet, a ki me vërtetësi, pa asë një mdyshje, pa asë një luhatje, pa asë një rezervë, pa asë një interes, pas kësoj, pas e vije, pranimi, që ka nënkuton pranimi? Kjo fjallë ka si një vargë informatash, një hurish, dispozitash, regullash, ku jenë këtu? Në Kur'an, në hadith pejgamberit sallallahu sallam, prandaj kjo fjallë kushtëzën pranimin e tër asaj që ka arë përmes të fjallë. Përmes kësë fjallë ka arë kejtë feja jonë. Përmes fjallës, la ilaha illallah. Andaj besimtarë obligohet me pranu krejt me që ka arë kjo fjallë. E vërtet është. Pavarësisht, në proces në pranimit, a do të ketë rezistencë nga epshi ti, apo do të ketë rezistencë nga mendja ti, apo dhe të këtë rezistencë nga përvoja ti, apo nga rrëdhi, qëfar do qoftë? Dhe gjitha këtu rezistencën të pak kuptim ta, kërshi pranimit të asoj që këtë fjallë e kërkan. Jo shumë është më nënësi, nuk është bashkështë të thjeshtë. Kërë për shambull, fjallë e la ilaha illallah kërkan me e pranu një të vërtet. Nështë ka njëre logika një të të që shumë pranu këtë punë. I rezistan kësoj të vërtete, logika njëriut. Në këtë rezistencë, kujt i takon fitoria? Të vërtetë si vjen nga fjallë la ilaha illallah, jo të asaj që njëri ju ja mërmena që logikisht është të kondër të të. Ose epshi, ose qëka të qoftë? No, njëhuri që kjo fjallë i s'jel, imi të obliguar me i pranu, që ashtu të është të. Pa asë një rezervë, pa asë një kontestim, pas pranimit, ti nështrohemi. Ati ku duhet me fjallë, ati ku duhet me braktisje, ati ku duhet me veprim, ati ku duhet me besim, qëfar do dojë nështrimi që e kërkan? Dhe qëfar dojë forme që të kënë nështrim, ne i kemë për obligim të nështrojemi. Nëse këtë fjallë e kërkan kështu. Pasë të jemi në këtë nështrim të sinqertë, jo për syë për faqe, jo për interes të kënë të kësaj bote, për hitë Allah Gjellera, mukhrisin e lehuddin. Allahu tha, të sinqert në adhurim dhe Allah Gjellera, pa asë një njull të syfacis,
Pastaj kjo fjalë kërkon gjithashtu ndërtuar mbi bazën e dashurisë, ta duash tëra që kjo fjalë e ka shpallë të mirë dhe ta urrash tëra që kjo fjalë e ka shpallë të keqe. Apo, më thonë edhe që përmes kësaj fjalë është shpallur e mirë apo është shpallur e keqe. E kur gjitha këto komponente të ndërruazë futen në funksion në bazat përditshme ti kështu vepron, ka shi, domethënë kësaj fjale, atër pa dyshim se ka kuptim thënje la ilaha illallah. Dhe kush e thotë kështu, hynë gjennet, pa dyshim. Dhe kush me këtë fjallë jetën kështu, dhe kush këtë fjallë kështu e kuptan, pa tjetër me lene Allah Gjellewala, fjallë e ti e fundë këmë qenë, la ilaha illallah. Ka me konë la ilaha illallah, me këtë fjallë ka me vdekë. E kush vdes me këtë fjallë, pasë që ka jetuar me këtë fjallë, ka mu rinjallë me këtë fjallë. E kush rinjallët në flamur në kësë fjallë, dhe kush rinjallët me këtë fjallë për Allah të manuar, për këtë njëri është haram gjëhnemi. Kjo është aja, dhe thotë, që duhet kështu me kuptu. Për njërë të në vëzër, gjdo kuptim selektiv, gjdo kuptim dëmon i përgjysmum, në pamundësan kuptimin e duhet të kësë fjallë. Andaj, ne si besimtar për me kuptu drejt, gjdo informat, gjdo njëhuri fetare, e kemë për obligim që ta kuptojmë nga të gjitha aspektet, jo veç nga një këndë. Po thot, kush thot la ilaha illallah, po kush thot po. E këtu po thot, bëri këtu. Prandaj kuptimi i drejtë i fesë të ndërmjetëzor është padyshim begatia më e madhe që Allahu ta ka dhënë. Me po kuptimi i drejtë i fesë nuk ka mundësi më ndërtu mbi bazën e qasje selektive ndaj argumenteve. I merë veç një pjesë, po të preqe po të, po veç e këtu po të kështu. Ndaj, tërsi argumenteve, mbledhja këtë asoj që ka është përmenë për këtë qështje, të jabë në fund, fotogramit duke rëpër. Ke po nësë është aj mozaiku që formohet për copave të caktume, po, për copave të caktume që i vendosë. Diri sa nuk i vendosë edhe nështë atë pjesë në fundit mozaikut nuk mush me pa fotografinë të qartën. Së në shë? Nuk mush di me, për shambull, nëse një fotografi, një mozaik, i ka 50 pjesë i ka. Ti i vendus 20. Ju që s'ki më të si me pa fotografinë. Pa duke të shëmtu me të, që ka kjo kështot, pa kufra kuptimi s'ka. Andaj edhe në feqë sotëm. Një kuptim është i në gjansë i këti mozaiku. I ka copat e veta, këto copë e në shpërndarë, në Kur'an, Hadith. Qëfar kanë po djetër? I kanë marë edhe i kanë vendosë. E, kër e në vendosë në vend vetë dhe u plecu, ka dalë fotografia e bukur. E, qëta është përdo këtë mirër? Që është të mirër? Mirë me më shkojë marë pjesë për kësaj, pjesë për kësaj. Pa dhe në se nuk është në regullë. Nga se kështu të dhe namazë nuk deli mirët. Pa në për shambull, në kuadr të mozaikut të namazit, jënë e do pjesë të cilat, nëse, në qofëse, nuk janë në kuadrë të pjesëve tjera, namazë dhe një shëmtuar. Allahu thotë në Kuran, fëvejlu një musallin, mjerë për ata që falen. Par në veç këtë pjesë me pas njëra dhe në në qysh për në thini më falë namazë, kur që Allahu për thotë mjerë për ata që falen. Nga se e ka marrë që atë pjesë ne? Jo, nëse kjo pjesë vendosë në tërshinë mozaikut, kuptua drejtë. Kush është ai mirë e kush është ai lëvduar e kështu me radhë. Gjithçka që thotë. Andaj kuptimi i detit fes fillon nga fjala la ilaha illallah. Dhe kuptimi i detit fes la ilaha illallah fillon nga plotësimi i mozaikut, gjithë argumenteve. Dhe pejgamberi dikon ka thonë, kush thot la ilaha illallah? Shikoni. Kush thot la ilaha illallah? Ka thonë. Po dikon ka thonë, kush thot duke e ditë se la ilaha illallah. Tash e ka shtu këtu me ditë. Dikun ka thonë kush e thot sinqerisht la ilaha illallah. Atje ka përmend sinqeritetin. Këtu ka përmend dijen. Ko hadithi ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, men qala la ilaha illallah mustaqinan biha qalbuhu dakhala al-jannah. Kush thot la ilaha illallah me bindje nga zemra te hyn xhenet. Këtu bindjen e ka përmend. Shëtitja në këtë shprehje me kuptuese, jo veç nga një kënd, jo veç përmes një fjale ti e kupton la ilaha illallah. Do të marr komplet do marr. E ai kompleti të japat fotografin që unë e përmana ma herët. Në qatë pejsaj duket la ilah la bukur. Dhe në qatë pejsaj është e shtrua rruga drejt
xhenetit. Kush e bën kështu, hyn në xhenet. Për arsye dhe kanë rezistu, kur ishte Mekës, me thonë këtë fjallë të ndërru. Ska ndash me thonë ato, se kanë kuptu ato drejtë që i vjenë. Ata kanë kuptu, si kurse e dini, kur ka arë rasi me Ebu Talibin, dhe ka dorë me pajtu Ebu Talibin mes pejgamberit e samë edhe mes pjesës të mbetë të Kurejshve. Këse kanë qenë ata një fesë i madhë, ka pa që situata po eskalon, dhe nështë në fërkim, dhe në konflikt. Edhe Ebu Talibin ka qenë, në onë vjetër, ka di që vdesaj, pasaj kush i pajton, kush në mes tyne. Atëherë, ka thonë, kjo një PM, një fjallë ka për një përgjë veç. Një fjallë, me ka thonë, një fjallë, një thëmë një qenë, për një fjallë. E kur e ka përmend pejgamberi sa cila është ajo fjalë? La ilahe illallah ka kur sa thonë ata. Pse se kon fjalë goje? Pse se shkën thonë? Po kjo fjalë të dhjek me të obligime. Kjo fjalë të ndrozo i ngjan një marrëveshje të madhe që i ka dy palë. Robi dhe Zoti i robit. Krijuesi Allah, krijuesi i njerëzit Allahu xhallahu ala. Do të bëhet një lloj marrëveshje mes neve. E Allahu është ai që ka shkruar marrëveshjen, ne jemi ata që e pranojmë dhe e nënshkruajmë marrëveshjen. Prandaj të ndrollëzor është shumë e logjikshme, është shumë e arsyeshme që njeriu para se të nënshkruan marrëveshjen, ta lezon mirë atë. Se mbi bazën e marrëveshjes nesër kimi u gjikuar. Çfarë ke pranuar? Çfarë ke thonë çfarë më kon? Ke pa për shkakun se njëri një marveshje, për shumë, disa faqesh aty, veç pak qyre që në shkunë. Dhe nesë vjenaj, dhe të kjo është e jemja. Dhe që është i vjetë, që të kënë në shkunë? E ja marën, ja marën, të kënë në shkunë, me dëshirë kënë shkunë. Po se këmë letë zuhën e se këmë ditë, po, është dhash me ditë. Që është në shkunë pa ditë? Që është i vendosë në shkimin tëmbi diqka që nuk e ditë? Dhe është vërëndësi kjo fjallë, në bazë dhe tora, me e kujtu vitën tonë, po familjarë tonë me mësu këtë fjallë, adin që ka kemi thonë, adin që fjallë e madhe është kjo, kjo është fjallë e ma e madhe, kjo është fjallë e ma e rëndësishme, fjallë e ma e rëndë dhe në peshë, që ndë njëherë ka pasë mësi njëri me e thonë, la ilaha illallah. E kush e thatë, hynë gjennet, mirë për me këto kuptime që i përmenda. Andaj, kjo është një lëpërësi e vërtet është, mi për është një lëpërgzimi për besimtarët, se po të regën rrugën e qartë, nëse këtë e bënë, kime shku në gjenet. Kjo është, bajke një lecimi madhë. Na e kërkujmë gjenetin, po për në përshamun, dhe gjenet me konë një 5 rrugë. Edhe me thonë tash, nesu një rrugë është. Aho që kja, qaja, stim, që me duanër. Pra njeri tanë kohë njeri një rrugë në fund, vdes të e kupton që, ja pas në huqë, gabim kua konë, së dorë me një këtë rrugë, për shamë. E për mësë me bredhe, mësë me ahuqë, mësë me bëjë eksperimente, mësë me hubë kohë e jetë, ka arë fjalla, la ilaha illallah. Allah po të përgëzanë, a dhe në gjennet po, që e që të fjallë mërë, që kjo fjallë, ka të qënë që ashtë të në fund të fundit, që kjo fjallë ka me të unë gjenet nëse e ngën këtë fjallë, nëse e ndjek dritën e kësë fjallë, me të vërtit kime shku në gjenetet. Allah në mundësof që me jetu me fjallë la ilahe illallah, me kuptu këtë fjallë, me thonë këtë fjallë shpesh, me bëtë doa Allah me këtë fjallë, me ndjek këtë fjallë, dritën e kësë fjallë, me ndjek që të shpëtëm nga erësirat, e të shumë të të kësë i bote. Allah në mundësof që fjallë e fundit në këtë bote jetë la ilahe illallah. Të vdesim me këtë fjalë, e të ngjallim me këtë fjalë dhe kur dalim para Allahut me këtë fjalë të pastër, të panjollosur, të dalim dhe ta marrim shpërblimin e këtij përgëzimi që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush thot la ilaha illa Allah, ka me hyjë xhenet. Allahu na mëson, Allahu na lehtëson. Allahu shpëroi përmendjen e vazhdojmë edhe më tutje me pjesë tjera të kësaj serie dhe të Zotit i ruajë ndroft. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam.